Drejtoria e arsimit në Ferizaj ka nisur një aktivitet në bashkëpunim me përfaqësues të shoqatave të dalura nga lufta, të cilët do të rrëfejnë për luftën dhe kohën e atëhershme përballë nxënësve të shkollave të qytetit. Ky organizim ka për qëllim të informojë të rinjet rreth asaj periudhe të lavdishme. Drejtori i arsimit Afrim Llabjani ka treguar se ky aktivitet nis në vigjilje të 28 shtatorit ditës së dëshmorëve në Ferizaj dhe do të përfundojë me 28 nëntor në ditën e flamurit. Ne jemi në prag të 28 shtatorit, ditës së dëshmorëve të ushtrisë qendrore të Kosovës në komunën e Ferizaj. Dhe si rrjedhoi e kësaj, kemi pa të arsyeshme që ne si drejtori i arsimit, që përmes aktorëve kryesorë të luftës, njerëzve të gjallë të luftës, heronjë të cilët kanë luftuar në luftën e fundit, të cilën e zhvilluar për lirinë e Kosovës, të fillojmë një cikël të ligjëratave nëpër të gjitha shkollat e komunës së Ferizaj. Ne kemi filluar ditën e sotme, pra në prag të 28 shtatorit, pastaj për të vazhduar nëpër të gjitha shkollat. Këtë organizim jemi duke ka bërë me organizatët të dalë nga ushtria qendrore e Kosovës, si që është shoqata e dëshmorëve, pastaj shoqata e veteranëve të luftës dhe shoqata e invalidëve të luftës. Sot dhe kemi filluar me këtë shkollë, pikërisht në shkollën të Fitçanka, për faktin se edhe vetë drejtori i kësaj shkolle, zotëria Lelusha, ishte ushtar i ushtrisë qendrore të Kosovës dhe kemi dashur që të fillojmë këto dhe të japim një mesazh, pastaj për të vazhduar edhe në shkolla të tjera, ku e kemi paraqitur që në të gjitha shkollat në komunën e Ferizajit, ku janë edhe në fshatrat e qytetit, të thirrën aktorë të atij lokaliteti, të cilët kanë qenë pjesëtar të ushtrisë qendrore të Kosovës, kanë qenë njerëz të cilët kanë marrë pjesë në luftë. Po besojmë që gjatë kësaj periudhe kohore të cilën ne kemi planifikuar nga dita e sotme dhe do të vazhdojmë në ditët e vijme, ne do ta bëjmë të realizueshëm këtë aktivitet për t'i dhënë informacione sa më shumë nxënësve tanë, të rinjve tanë, sepse që ky shtet, ky vend, kjo liri nuk është fituar pa sakrificë, nuk është fituar pa gjak dhe nuk është ndërtuar pa mundin dhe sakrificën e atyre të cilët kanë rrau për lirinë e Kosovës. Dhe po besoj se ka qenë momenti më i mirë që të fillojmë nga dita e sotme, duke vazhduar me ditën e nesërme që është dita e dëshmorëve, pastaj për të vazhduar orientimin e kemi deri në 28 nëntor, deri në ditën e flamurit, sepse kemi 60 shkolla dhe ne do t'i prekim të gjitha shkollat, në mënyrë që ta kemi një periudhë kohore ku fillojmë një datë rëndësishme dhe përfundojmë me një datë rëndësishme, sepse dim që dita 28 nëntorit është dita e flamurit të Shqipërisë, e shqiptarëve në fakt, por edhe është ditëlindja e komandantit të ushtrisë qendrore të Kosovës, komandantit legjendar Adem Jashari, po të njëjtën kohë është edhe dalja e parë publike e ushtrisë qendrore të Kosovës. Nën kryetari i komunës Lulzim Aliu ka rrëfyer për sfidat që kaloi ai së bashku me shok kur ishin në luftë, teksa nuk i munguan as emocionat. E kom pas prerë e vllaj, cilët duke kanë shumë shtëpinë për shkak meje, po fëmijë s'ku pas. Të vëmë këtë pëse më le. Në tërku që... Më falë. Në tërku që kemi posë shokë që i ka nëmë fëmi. Dhe do të më këtë shumë bëjtë. Do të më këtë shumë bëjtë, sepse ka qenë të më zërë shmëri. Nuk o më zërë. Nuk o më zërë se zërë me nëmë fëmi, edhe me shku dhe me qenë të gatshëm me... Dëshmurët e pore kemi pas këtë martur. Krejtë, s'po tam krejtë se ndoshta do njëri ka qenë pa martur, s'i kimbu tam duke ka qenë pa martur. E kemi fillu sepse s'kemi pas ka mirë majtë. Ato përretimet e pore të luftës, një konë si andër. Dhe dhe njëve në fandu kësë kur filma, si me poni të shka, a është rale, a është rale. Po, po, është dosh me po. Qysh e jena organizu, qka kemi po, këtë ka qenë të shka që jemi mësu vetë. Nuk në fatosh me mësu literaturë, me marë literaturë dhe me mësu që shtu dhëtë me vonë. Nuk ka pos t'i përshkodur me mësu qysh do të me dosh venin, qysh do të me mbrojt drejtat tona, qysh me shliru venin. Po ka qenë përjetet. Edhe kena shku ketë hapa sopi. Luan Jahiri po ashtu ka folur për kohën kur si i ri pa menduar dy herë mori vendimin për të bërë pjesë e luftës. Dhe në kryetari ta shumë qështje edhe vërtet ne i mi lidhë në ushtrinë qytetarë të Kosovës djem e vajza treja që nuk jemi lidhë. Ja kemi besu jetën njëri tjetrit, ja kemi besu njëri tjetrit, pa e njohët kush është, pa e ditë kush është, ndoshta pa e ditë edhe emrin që ka. Që emrat, si kemi pas luftë, se ne kemi pas familje në qytet, dhe njerëzit që kemi pas familje në qytet, nuk i kemi pas emrat tonë, për me rujt familjen, mos me ndohë familje të shka e marë. Në nënkërdojë pasurë e historinë, derin krimin e luftës. Lufta jonë ka fillu realisht, me marë për masat dhe majat luftës, guerile, pas luftës drejt për drejt, pas vdekjes Adem Jashari dhe familjes së tij. Unë për vete më kyç në luftë me 20 maj
1998. Kam qenë djalë i ri, student në atë kohë i fakultetit të anglishtës, por pa e ditë ku jam të shku. Kam shku në luftë, e kam pas shtëpinë që të rruga ambulantës e renale, e kam pas lokalin të punu në lokal, i kam pas reklamat sërbisht, i kam pas një natë maherët që kam fillu luftimin Sarale, edhe më qu që shumë kontonajt me pantolla, me një majic, edhe kam shku në luftë. Para ditë kam qenë ferisaj, mas ditë kam qenë madishirë në luftë. Nuk e di asë vetë që shkom shku. Shka në kanë ngrejnë? Në kanë ngrejnë ajo që duhet të punojnë, duhet të luftojnë për këtë popër, duhet të shtirojnë të dhja e ditë lirisë. Ky aktivitet nisi në shkollën Tefikçanga, por do të vazhdoj edhe në përshkolla tjera të qytetit dhe fshatrave.